Një debat për motive të dobta me punëtorit të Pularis në pronësitë e Altin Kukës dhe djemve të dy viktimave, Lavdimir dhe Egramos Kurtaj, u bë shkak i vrasjes së këtyre dy të fundit, një ditë më parë në fshatin Kurjan të Roskovecit. Pasi është konfliktuar me djemtë e viktimave të moshës 21 dhe 25 vjeç, punëtori me sa duket ka kërkuar ndërhyrjen e djalit autorit, pasi kanë debatuar dy herë, djemtë kanë përplasur edhe makinat me njëri tjetrin. Pas kësaj autori i ngjarjes, Altin Kuka, kur mësoi për konfliktin nga djali i tij, mori një automatik që e mbante në shtëpi dhe shkoi menjëherë në lokalin e vogël në pronësi të dy vëllezërve, Lavdimir dhe Egramos Kurtaj. Ata ishin ulur në një tavolinë kur u përballën me autorin armatosur që në debatet sipër i qelloi me breshëri. Për shkak të plagëve të rënda, Lavdimir dhe Egramos Kurtaj, përkatësisht 46 dhe 52 vjeç, ndëruan jetë në vendngjarje. Pas krimit, Altin Kuka u vë dorëzuar në polici bashkë me armën. Policia shoqëroi në komisariat disa persona nga të dyja familjet për të hedhur më shumë dritë mbi vrasjen e dy fishtë.